Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuese në Aulon. Besoj që keni përfunduar të gjitha detyrat e shtëpisë nga ora e kaluar. Tani do të vazhdojmë me zhvillimin e njësisë së radhës në lëndën e gjuhës amtare. Klasa e tretë. Njësia mësimore të cilën do ta zhvillojmë sot së bashku është zgjedhimi i foljeve në kohën e pakryer. Deri më tash ne kemi mësuar për foljen, apo jo, kemi thënë që folja tregon një veprem apo një gjendje të cilën e kryen njerëzit, kafshët apo sandet. Kemi mësuar për foljen në kohën e tashme, ku kemi thënë që veprimi i foljes në kohën e tashme tregon një veprem i cili është duke u kryer tani, sot. Kemi mësuar po ashtu edhe për kohën e ardhme, ku kemi thënë që folja në kohën e ardhme tregon një veprem i cili nuk është kryer ende. Si dhe, kemi mësuar edhe për foljen në kohën e kryer, ku veprimi në këtë kohë tregon një veprem i cili ka përfunduar, është kryer në të kaluarën. Sot do ta mësojmë një kohë të re e cila quhet koha e pakryer. Shohim çka është koha e pakryer. Folja në kohën e pakryer tregon një veprem i cili ndodh në kohën e kaluar, mirë po është i papërfunduar, pra ende nuk është kryer. Unë i kam vendosur këtu disa shembuj që ju ta keni më të lehtë që ta kuptoni këta. Çfarë po bëje kur të mora në telefon? Po e laja qenin. Me kë po e laja? Po e lanim bashkë me mirën. E shene, veprimi ende nuk është kryer. Ata ende janë duke biseduar, apo jo? Si dhe ka mundësi që ata ende as nuk e kam përfunduar larjen e qenit. Pra, kjo është folja në kohën e pakryer. Zgjedhimi i foljeve në kohën e pakryer. Folja e luaj në kohën e pakryer zgjedhohet në këtë mënyrë. Unë luaja, ti luaje, ai ose ajo luante, ne luanem, jo luanet, ata ose ato luanen. Vështroni se si po ndryshon folja në për veta dhe në për numër, si dhe shikojni mbaresat që po i marë. Në bazë të këtyre mbaresave, jo mund t'i dalloni kohët e foljes, apo jo, si që kemi mësuar edhe deri më tash. Tani, së bashku do t'a zgjedhojmë foljen vrapoj në kohën e pakryer. On vrapoja. Te vrapoja. Ai ose ajo vraponte. Ne vraponim. Jo vraponet, ata ose ato vraponen. Besoj që kur t'i zgjeni këto në fletore tuaja, do t'keni shumë kujdes të mbaresat të cilat po i marë folja. Tani është rada që t'u shtrohemi së bashko. Në tekstin e më poshtëm, gjejmë foljet në kohën e pakryer. Tani, unë do t'a lexoj një herë tekstin për ju, e pastaj, jo së bashku me mua, i gjejmë foljet në kohën e pakryer. Djeli ndriçonte shumë, në plazh pushonin shumë njerëz. Djemë të ekipit të basketbolit vraponin gjatë bregut. Edhe ne luanim në rërën e lagur. Në det notonin ca djemë. Dalgët lëkundinin barkat. Gjysha ime nuk e duronte djelin. Ajo lexonte një libër në hijen e qatrës. Slajdin pasues, unë i kam bërë me të kuqe të gjitha foljet të cilat janë në kohën e pakryer, dhe shpresoj se ato i keni gjetur edhe jo. E shohim? Ndriçonte është folje në kohën e pakryer. Pushonin, vraponin, luanin, notonin, lëkundnin, durante dhe lexonte. I keni gjetur edhe jo kështu, apo jo? Mirë. Tane, detyra jonë është i t'i lidhe me shigjet për emrat me foljet. Unë i kam bërë me ngjyra të ndryshme që ju të keni mundësi që t'i dalloni ato edhe nga televizioni juaj. Unë, luaja dhe këndoja. Te, luaja dhe këndoja.
Ai ose ajo? Luante dhe këndonte. Ne luanim dhe këndonim. Jo, luanit dhe këndonit. Ata ose ato luanin dhe këndonin. Tani e shohim se si do të ndryshoj folja. Po për ta parë këtë gjë, ju pa tjetër që duhet ta kujtoni tekstit të cilin e kemi mësuar për sharikun. Ju kujtohet që janë i shariku, apo të cilin pronari ti e mban të gjithmon të lidhur. E, pikresh këto fjali, unë i ka marrë nga i tekst. Unë e zgjedhja sharikun dhe ai kërcente nga gëzimi. Ne e zgjedhnim sharikun dhe ai kërcente nga gëzimi. Ata e zgjedhnin sharikun dhe ai kërcente nga gëzimi. Te e zgjidhje sharikun dhe ai kërcente nga gëzimi. Ai e zgjidhje sharikun dhe ai kërcente nga gëzimi. Këto fjali janë të vërteta, apo jo? Sepse në momentin që pronari e zgjidhje sharikun, ai fillonte të kërcente, luante sa që i refuzonte dhe kockat e ngrota, që në një rast tjetër nuk do t'i kishte refuzuar as një qen. E po, kështo është liria. Tani, detyrë shtëpije në këtë njësi keni. Ti zgjedhoni folje, dëgjoj dhe shikoj në kohën e pakryer. Si dhe, plotësoni librin Gjuhë Shqipe, faqet 134. Për fond, do të doja t'ju thoja që ju jeni të mrekullueshëm. Vazhdoni kështu dhe do të bëheni më të mirët. Miru pafshim!